Vrau abuzuesin dhe bëri burg, Nazmije Visha martohet në Bullgari dhe bëhet nën e një vajze. Nazmije Visha në vitin 2013 u bë kryefjale mediave dhe opinionit publik pasi vrau me armë zjarri një 45 vjeçar që si pasaj e kishte dhunuar seksualisht kur ajo kishte qenë 14 vjeç. Visha adoleshente në atë kohë u dhunua me 10 vite burg për krimin e kryer, por pas faljes së firmosur nga presidenti kohës Bujar Nishani, ajo kryu vetëm 3 vite të dënimit. Tashmë kanë kaluar 7 vjet. Nga ngjarja e rëndë dhe gjyshja e Nazmijes tregon se ajo tashmë ka krijuar familjen e saj dhe ka një vajzë 2 vjeçe. Ne tashmë e kemi harruar historinë, ajo është martuar në Bullgari dhe ka një gocë 2 vjeç. Ajo vetëm nuk punon, por rri me vajzën. Në Shqipëri ajo vjen një herë në 6 muaj, ka thënë gjyshja e Nazmijes.